Du dovevi prendere ci sei. Coupé de, coupé de. Ti porti su, papà. Papà. Te lì, dato che ci sei. Besi. Hai da c'hai un da c'hai. Besi. Ci do il link in da c'hai. Yes. Da c'hai il link in. Besi. Besi. Oh, besi. Mi ti del. O Valerik, çiş bir ne kız, küçük ya, kompüterin. Valerik. E komik. E komik. On ne pensin e komik, e mimin ana. Se e kum dici, tu taria kame lui kret. Ti posa? Ama sa pare, kisha pas, kisha pas, on ne pensin bre. Ki pos? Kisha pas pare, pi bol, ama e komik. Sa ku e ki pos? Kuj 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 një mrena ku mje këmi një herë. Po që është ajo mas pari? Only fans. Only fans. Do shme pagu për mjë papa. 20 euro u kanë. 20 euro u kanë. Pa foto loj loj. Video. Video, po. Do shme pagu për me hinë profil kësaj. Ama ku mje? A, plus 18 që është. A, kje dhe kishlija. Më në shmi qita ti me fullerot. Ta që të rizë një fatë në bikini edhe të kishë pagu në këtë. Ta do të pagu në këtë për shamë. Ama më këshin bëhore. Sko atë me në gërgjesh, më si apëshin parë. Ama... So ku e ki pas tja? Une, 4 mujë, 5 mujë. Pak pa himë rena e ku vejkë. Ja pëshin parë. Se, ai për me himë profitonin, du të me pagu. Po. So ki pas 20 20 euro, 20 euro. E qa ki posë për jo, për mui si funksionën? Po, mui për mui, për mui, e paguin në gjinja, për me kërë të këqyrë, jo, një mui për mui. Mui për mui. Morët për kontinë, të këqyrë të mësoj, një jetë. Shumë. Ta një qka shtinë atë? Po për mui, nuk u fitu në mui të 4.000, që? 5.000. Po, këtë videja shtë. E... Stop, me më desu, me të... Dhe e twerken, rëfënë, me dhe më dëmë. A me kom hek, krejtë kom hek, se thamë shë këtaj për jashtë, ku ka zëllitë të këmë më prishë. Të shkëru. Nuk dojë shë atë, në baja. Unë e meq me më, janë të fanë, se më ka shë shqiptare. E du, më shë më ka bim, se një në ka ditë se përhi mërena. Për është të t'i ka nërujtë? Jo, s'gudzojnë. Pse? Gjermani zgudzan kime e majtë. Se në kopi, copyright. Ja, copyright. Jon me... Me tirun kështu... Me uja, din uja, që dojnë pasat zaq. Po, zgudzan. Watermark, po watermarkin shumë letë... A më zgudzojnë, se unë më një dënaj. Avokatën për jashtë të komë. Avokatën në komë, a për që sene avokatën në komë për jashtë, ku e mi mërënda komë lanë. Avokatë jam këqyrë, në për Google e këqyrë, shko që këtu për mund e sen, Më një që shumë dënimi, 100.000 euro. Në në shkru në në në. 100.000 euro? O është dënimi? Me shkru edhe një herë, ku ditu... A e thotë, më shkru me për ta, në shyje, a e shyjnë. Me shkru edhe një herë për mu, 100.000 euro. Shumë në të bu. Gjume një është ta. Së interesën. Ma mirë, të prishim. Interesën dhe se kam ditë. A ti nuk i dita? A ti vërti me shkru, së shkët e vokati. Kam pas bëjmë me këta gjona, edhe... Ama... Ka që të bëjmë... Ka përsa anë gjinja, ka... Ta morin një trup tjetër, të kryjtë të tanë ka morin. Po, e një që fujtë, ta morin trupin tanë, kryjtë të tanë. Po, po, të bëjmë... E të sukurtim, të sukurtim e ba. Po... Që kështë e ba, të kështë e ba? Së di, kërë di që si jam unë, normal... A, po, kryjtë të tanë, sukurtim do këtë. Ditë sot edhe shumë e qëdishme se kanë shumë gjona që bëtë. Ta marrën krytë të tanë, trupin e një përnë të ashtelerin, se banë. Shka pa të? Shka, sa në hetë zbaj. Kur që hetë e lenë? Në di që si jam unë. Ja, unë me lërë këtë që të dimin. Asë në këmë interesana e farë pjesë. Ja, mu i që e fanë, sëtë krej, që vetë onë, që ka ba me ty, që e të onë? Se kanë ba me ty? Si u kam venë. 100 herë, 100 herë, unë zem kanë. E zë qka s'janë që andi, me bo për asë sa. Së dësaj. Unë duke qërë xx barën, atë që gjithë unë... U që dita, të zë vanë ishë majnë. Po vëllaj, së vanë ishë majnë, ne? Qyre jeme, të bëjtë jetër.